Jo. Edhe problemi për ishte, ana ishte zoti Lici, Ibrahim Lici, se ka i zotëria, apo si ishte? Këtë ishën për pyetje që ngritën në gazetarët, media, për të... E ngritën të gjithë, dhe vetëm nuk u jashtë policia nuk ka detyrë dhe... Policia jep informacionin në fillim pas ngjarjes. Më pas nuk ka detyrë të informoj ty. Mediatikisht. Siç do merret me hetimin. S'ka detyrë. Mediatikisht? Jo. Askush, as prokuroria nuk tregon, as policia nuk tregon. Po nuk është një kanal, do të thonë hetimin e njëv, edhe mendoj se e njëv, e njëv. Po fakti që ne u morëm, a ishte Lici apo jo, u morëm sepse po. U morëm sepse ajo duke u nisur nga ai fakt, ne ngrinim disa pikpyetje të tjera, që nëse ishte Lici, ç'ne ç'donte ai aty dhe pse ai kishte shpëtuar? Dhe pse ai nuk ishte në viktimë? Dhe si ka mundësi që ai ka qëndruar atje me minuta të tëra? Pa u përfshirë në mbledhjen e provave dhe dëshmive. Po çfarë problemi ka kjo për hetimin? Autorët janë më të rëndësishëm apo? Nuk ka problem për ty, ka problem për opinionin më. Opinioni për këtë janë pyetje që ngrihen. Unë mendoj se hetimin e njoh mirë. Po nuk e ngriti policia këtë. Dhe unë them që ky është një kanalizim i qëllimshëm për të larguar vëmendjen. Po kush e gjykoi unë, më le të them se menim. E ke gabim. Jo, absolutisht nuk e kam gabim. Mbasë kjo është gabim. Spostimi vëmendjes, jo, spostimi vëmendjes. Se kush ishte brenda dhe asgjë për autorët. Ja, ka gazetarë shumë të mirë që i njohin personazhet dhe bëjnë investigimet e tyre. Po kjo që është diktuar kjo gjë nga një element ose nga një segment, qoftë policor, qoftë prokuror, nuk thashë që është diktuar. Jo, prapë, nuk ka lidhje. Fare, është një gjë që është ngritur dhe kishte Po keni vajt na herë ngjarjen, nuk i shkohet kontroll banesë e viktimës tani, për ngjarjet po më tregon tash. Viktimës i shkojnë kontrol banesë, me viktimën merë njerëzit, po të shilera edhe tjetë aty me gjithat stres që ka policia ati, me 4 vrarë, 5 të si qarë, problemi ishte është Ibrahimi, le tjetë me Ibrahimi, le të përgjithë para ligjit, nuk ka lidhje. Po nuk mund bëhet të këfjale qështja të shilera, më të regohë më këtë pjesë është i këtë. Unë s'po të tregoj ty, ti po na tregon neve. Jo, unë s'po tregoj, po unë vlaçi opinion timin. Jo, për mos ta kthyer në debat, po ne s'po bëjmë debat për këtë gjë. Po them që mos hidhni ju tymnaj në këtë gjë. Jo, se të mbaj shumë sa. Ne tymnaj në këtë gjë. Sepse kam dëgjuar më parë që ja, po hidhet Kastile se duan të shpërqendrojnë ç'është kjo. Jo, ajo ishte një element. Po ishte vëngjarje, po ishte vëngjarje, më është kjo është Si është të mëshme, ha? Jo, nuk është të mëshme, po nuk që të largohet një ndër persona, ti largohet policisë, një ndër personat që ka qenë brenda në makinë me viktimën që mund të qëndë ai edhe i kërkuar ndër të tjera sigurisht që merr vëmendje, nuk është se më shumë se autorët, ëh, merr vëmendje. Jo, autorët nuk është se nuk merr. Gjithë shkodra e dinte që ai ishte targeti për ata ne, mos më se fusim kot ne. Të gjithë shkodra e dinte që ai ishte personi të cilin duhet ta vrisni. Dhe se vran dot. Dhe nuk vran ato, po vran këta dy tjerë. Pse i ka tër plumbat në derën e parë për shembull, me çish ai targeti? Kush e ka plumbat? Në derën e parë makina. Ure, mirë. Dashi lem këtë pjesë tash nesër. Jo, me që jemi këtu. Jo, meqense e përmendët se nuk kishta këtë qëllim që të rikthehej ngjarja në dobraç. E përmenda vetëm për të thënë që ideja është si rast që po ikin po vdesin dhe viktimat pa fajshëm. Klasë gjëra që mendoj se ndodhen se i di për fat të keq. Në kohën e dur dhe edhe kam në kohën e gabuar në momentin e gabuar. Ka gjë eksperiencë dhe vazhdoj të qëndroj mendimin që ai spostim nuk ka qenë as pak i mirë, domethënë. Okej. Ka gjë historia. Faktikisht. Tani vazhdojmë me apo ja, ta mbaroj edhe unë këtu një fjalë kam. Mirë, thuaj anë, çfarë do të thuash? Përfundimisht ai person ka qenë Ibrahim Liçi, është verifikuar, është pronuar nga policia e tjera. Po. Ka marrë dy plumba, një në dorë dhe një në bark. Prandaj çfarë ai në atë moment që ne kemi parë në video, është transportuar për në Tiranë ku ka marrë mjekim. Në kolegjar. Po. E ka marrë mjekimin e ka marrë në Tiranë. Dhe kjo gjë dihet nga ana e policisë, është një nga është futur në dosjen e timore, po punohet për të parë kush e ka marrë, kush e ka sjell, pse ka qenë aty, si ka qenë aty e të tjera të tjera. Që është e rëndësishme kjo fakt, është i rëndësishëm. Mirë, sepse jo më e rëndësishëm se autorët të shilerë, mos më të regomu peshën e njërës. Sigurisht nuk është më e rëndësishme se sa autorët, pra autorët janë drejtim të paditur për atë. Mos po të tregoj ky gjë. Ku jemi? Tani mos ndalemi gjatë. Ska video të bëj. Ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Ka lëvizur me lutem. Ndjes më mirë në lë. Ka lëvizur Range Rover. Po të tregoj gjë. Ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Po. Flitet që ka bërë kontrole. Po. Ka lëvizur me uniformë policie. Jam gabim apo mediatikisht janë këto? Jo. Informacion. Kto janë detajet që jepni ju, unë nuk i kam. Jo, okay. Mediatikisht kam, unë sinxora nga xhepi, unë nuk i takoj pjesë investigative. Tjetër kush investigon? Jam thënë shumë në fakt, po. Në rregull. Hajde ta gjejmë. Kështu që po. Marrja më tepër me viktimën, vazhdoj të qëndroj është e konsideroj gabim. Kaq është drejtë ime, domethënë. Tashi vazhdojmë ku ta keni ju e moderoni. Jo, diskutimin e kishim tek rendi pra, te siguria,
tek fakti që ngjarje të tilla që po ndodhin. Kisha, ata që ngrita që parë nuk e kisha thjesht në kontroll, në kuptimin e kontrollit mekanik të policisë. E kisha në kuptimin e kontrollit me teknologji. Pra që ju thoni